Jo, jam të investigu një histori edhe do levizjet. Se na trishtove këtu. Për mua është tepër rëndësishme të kuptojmë. Kur Branislavi, kur Halili, kur Viktori janë të sulmu qeverin aktuale, ata nuk janë kundër shtetit e Kosovës. Puna e gazetarit është, qofse ti je gazetar, jo me konë rob e qeverisjes. Puna e gazetarit është me alarmu, me sulmu, jo në adretim, me sulmu, me kritiku qeverin, sepse çka, ne si Kosovar dojmë në qeveri ma mirë. Pa gabimet, një qeveri që dhe të respektoj, që do me thëmë, ajo është puna jonë. Po të vijet, përshamu lafjeve në pronto. Në qitat njëjtë të gazetore kanë publikuve, ka qenë orientume këndin një partë i e kej tjetër. Atëherë i kemi Duart Rokasi, edhe ju besoj zonë ja fatime. Edhe sot i Duart Rokasi, po njëjtë. Njëjtë dhe gazetore. Val, besoni ose ju, jonë të njëjtë. Jonë të njëjtë zonë ja fatime. Tash po fyren, por denigruen, atëherë ju në Duart Rokasi. Njojtit jonë, s'ka bon dushime radikale gazetari në Kosovë, që pa njerë gjemi që një 4 dekodat 50 vjetë e fundit. Ne nuk mund me dy përshore. Atër kanë qenë të mirë, tashën këqese, tashën pytje dhe jona. Jo, këtu ekziston një fat në këtë fatkeci, po e shuaj kështu, në këtë situatë, nuk e di nëse pajtuan nëse jo, që me gjitha të media kosovare, ka një standart shumë më të avancuar se sa të gjithë mediumet tjera që janë në... Edhe se sa politika, të vilejështë. Shteve për rrë. Tani, nuk e di a vlen kjo për politikën ose jo, në kras, sepse ma to që thuet një aforizëm i vjetër i bjen qëfar populli ke, asë i politike ke, asë i media shke, do të të... Nëse i bje që edhe mediat janë më mirë se këtë tjerë, i bje që edhe politika është pak më mirë se sa këta. Populli gabojnë. Popullit ordinerë me adhon kushtetutën e republikës në dërë, se din qka është, din me lezu e qkryjnë e gjuhën e përdhësë. Po elita politike, kulturore, arsimore, është ajo që e kapë kushtetutën edhe e rullë, si sytë e bollit, aqë sa duhet të ujë, aqë sa është fuqi, që në jesë është diqë ka ndonë, që duhet t'jepet një kredit edhe politikës atërë, nëse media që nga mirë, në Kosovë dhe politika që nga mirë. Zoti Sadiku, shini... Po, më parim, po, më parim, sepse po më parim, në qovë se kemi media të forta, media etike, media profesionale, i bje që qeveria është po e ngjashme sepse ky stan këtë... Jo, është e pavërtet, është e pavërtet, sepse që e raporti fundit i reportere pa kufi nuk e dhëtë qëto. Që nuk e ki problemi... E dhëtë që prej 2017-2018 Ko njërë. Po, për para ke hongër më mirë. Edhe ma shumë. Shiko, shoku gash. Po, këvejt raportet e thërën qëto. Po, kja me to, këtë. Këtë raportet e thërën qëto. Shure ti, po, din me bo spina kështu propagandistim. Se jem su pak për këtyne a la Dejon. Jem supa, po problemi o që edhe që këj popull, sa do që ju 40% në skemen programori këni thona në alfabet, një ditë ka mu kjellë, besoni, që atëherë, ku t'ja njës populli, juve më ju veshtu, më ju monë pytje që thët vetë populli, dhejën s'kini me gjithë mu shetë, besoni, dhejën s'kini me gjithë mu shetë, adinëse, sepse kulli dhejët e republikës, zërëtarisht e kanë pritë ato i qiqin si nën kryetarë listë sërbska. Njeri fuqishëm pa dushim politikisht atje. Se kanë pritë mërë kanë po koalicion. Dhe i cili nuk ka qenë e listën e zërët Amerikanëve, dhe i cili ande nuk ka posa të akuzë, që kjo mi mëzë, e që kjo Albin, e që kjo Glauk, e që kjo Dejon, e Dreq, e mështë, nuk kanë lonë gjondë zërë. Ata këtë dhe? Ata këtë dhe? Edhe militeri nuk u i kesh. Nuk u konë. Ate nuk u konë buri mirë. Nuk u konë, më falë. Zotë ma të qizërë që s'ka qenë. Internet së shmirë, me nga vitë. Unë e alërë gjithë bërë një gjukote me vërdetu u fajshinë e dikujtë. Intermezzo.
Intermeco, pritni pak se t'ja jep një lajm të mirë se Kosova është ka shënuar gol. Ka shënuar gol Kosova është duke festuar. Po i bie që nëse media është e mirë, politika është e mirë, kemi edhe futbollistët e mirë që janë duke shënuar fitore. A megjithatë ka gjëra pozitive që po ndodhin, është vështirë me gjithë një qeverisje që zonja Kusari s'ka marrë pozitë, bile dhe von komendu që është kategori kushtetuese që duhet më dhon pozitë për tek saj. Te ke menduar me të vërtetë apo je duke po shakon? Duke po shakon, patjetër po me çka që ne involvuar në secilën qeveri të mundshme. Zotim Matoshi nuk e besoj që do të kemi përndjekje ose që gjyeti shtrigave ndaj dikujt prej qytetarëve për shkak mendimit tyre të lirë, edhe Blerimi dhe unë kemi të drejtë të kemi këndë vështrimin tonë mbi situatat të ndryshme, po kjo... Raporti bëhet ka apo të më në mërë bëndë në zonja fatime, nuk kanë posë, nuk kanë bërë gjyeti shtrigash, as ndaj atyre që i kanë vjedh, as ndaj atyre që i kanë keshë.